Çdo natë që nga nisja e muajit të bekuar të Ramazanit me kontribut financiar të bamirësve nga Gostivari, në fshatin Qajl përgatitet dhe ndahet ushqim për iftar. Iftari i fundit i siguruar sonte numëronte 150 racione ushqimi dhe njëti ishte financuar nga një banor i fshatit Padalisht dhe një i fshatit Qajl. Kryetari i bazisë lokale të fshatit Qajl, Sinan Elezi, tha se të gjitha ushqimet do shpërndahen te familjet nevojtare dhe ka përmendur bamirësit që tregojnë shembull të veçantë mbi bamirësinë gjatë muajit të sakrificës. Kjo dhurat vim për një donatori që quhet Hasan Sulejmani pi Padalishti në Irat në Gostivar, e 100% për nevojtarët, edhe një ostaxhi i Zmitit pi Qajle, e për naj një 50% për iftar për nevojtarët. Unë personalisht vu falemenderon gjithve bamizve, donatorve të rajonit të Gostivarit, që salë Qajles, që këtë mujtë të shenjë të Ramazanit, kanë qonë fantastik, që kanë dhënë dima, që i kanë gëzuar nevojtarët. Inshallah Zoti këtyve bamirësve dhe donatorëve va pranof kë sadaka që i kanë pranë nevojtarët me bushqeshje. I falemenderohet edhe kuzhinës e monës popullore pronarit në gjatë Mërtizanit, gjithmonë ka qenë i gatshëm për çdo kontribut për nevojtarët dhe bamirësit i kanë pranë në bushqeshje. Edhe këti pronari e meriton një mirënjohje dhe një falemenderim. Ushqimi ishte përgatitur nga kuzhina e Mona, për të cilën Elezi shpreh falënderime për bashkëpunimin korrekt. Nga ana tjetër, pronari i kuzhinës Nexhat Murtezani ka njoftuar se rezervimi për përgatitjet e iftareve deri në mbylljen e Ramazanit ka për çdo natë, për shkak ka falënderuar mërgimtarët dhe të gjithë bamirësit e tjerë që bëjnë të mundur sofra çdo besimtari të jetë mbushur me ushqime.